Jemi kthyer në pjesën e tretë të fundit të programit Mirë Mëngjes Shqipëri për ditën e sotme, jo më pak e rëndësishme në fakt, sepse do të mundohemi që t'i japim fokus dhe rëndësi çdo dimensioni të sferës së shoqërisë shqiptare. Sikundër më herët Flori ka prezantuar edhe rëndësinë e kinematografisë, do të jemi tashmë në komunikim të drejtë për drejtë me Skype me zotin Sajmir Bajo, skenarist e regjisor. Mirë Mëngjes. Mirë Mëngjes, faleminderit për ftesën. Mirëmëngjes zoti Bajo, organizoi dhe për ne, për të folur sidomos për kur vjen puna për artin dhe për kineman, dhe nëse referohemi pikërisht të filmit dokumentar, nuk e di se si do ta cilësonim, Dekadenti numër 2419. Është pikërisht një film i cili i dedikohet poetit lituanez Tomas Venclova. Si ka qenë historia, si rat në gjurmët dhe këtij poeti kaq të mirë njohur, si u ndërtua skenari dhe më pas për të shpjeguar për detajet më mbrapa. Unë e kam takuar rastësisht Tomas Venclova para 15 viteve në Tiran, për promovimi i librit të tij të përkthyer nga miku imi fëmijëris, Gentian Çoçoli, që është debutusi i tij, edhe shkaku bë sigurisht Rigel Salili, profesor në Akademinë e Varshavës, i cili e ka njohur rastësisht dhe ai Tomasin, dhe nga ky takim krejt i veçantë, unë bashkë me Tomasin, Tatianën, duan e ti, e gjithë një grupë miqësë, duke domethënë që ishin njerëz të poezisë, të artit të Tiranë, bërëm një udhëtim miqësor në për Shqipëri, duke vizituar fillimisht Durrësin, amfiteatrin e Durrësit, pastaj Apolloninë, shkuam në Pogradec, shkuam gjithashtu edhe në qytetin tim të lindjes Gjirokastër, kanë qenë edhe në shtëpinë time, dhe ishte një njohje me të vërtet shumë e bukur, shumë e rastësishme, sepse unë përpara nuk e njihja veprën e tij, dhe në atë moment të them të drejtën, pavarësisht se unë bëra disa xhirime të mia për këtë udhëtim në Shqipëri, sidomos udhëtim në antikitet, sepse Tomas Venclova është një nga poetët i cili e ka ndërtuar gjithë poezinë dhe jetën e vet, bazuar shumë tek arkitektura e sofistikuar, por te antikiteti. Pra, ishte një udhëtim krejt i bukur, njohës me të, që dhe humori i tij, do të thonë ai ishte një njeri që me të vërtetë i përket elitës botërore, do të thonë të letërsisë, edhe të disidencës, por unë do të them të drejtën, ideja për ta bërë filmin ka qenë tepër dhe kjo rastësore, do të thoshe pasi ishte një destin, do të thoja. Unë kam qenë në Lituani për të prezentuar filmin ose projektin e një studentit të mi Gjorgji dhe Elkiana Gjipali. Unë isha dramaturgu i projektit të tyre, Piluanët e Venecias, që është e parë, ishte filmi që është Shqipëria çoi në Oscar. Unë atëherë prezentova bashkë me Elkianën, do të thënë në Vilnius, këtë projekt. Dakor, po si u prit ftesa për të qenë pjesë e filmit të tij Tomas Venclova? Pra si e priti? Besoj që ju ja keni shprehur, duke e njohur, po themi edhe më nga afër. Atëherë un pasi vizitova Vilnius për herë të parë për arsye të festivalit, kaluar në ato rrugë që kishte kaluar Venclova, rastësisht, do më thënë, me erdi kjo inspirim në mënyrë të çuditshme, dhe thash në atë moment që unë dua të bëj një film për Venclova, pa e ditur përse. Dhe kur mbrita në Pragë, kisha ditëlindje dhe isha në shtëpinë time në Malë, dhe kisha ditëlindje në 19 prill. Dhe atë ditë, i shkruaj një email të shkurtër, dy reshta, Tomas, si jeni, dhe më ka lindur në mendje të bëj një dokumentar për ju. Dhe ai çuditërisht për 2 minuta më erdhi përgjigja, sepse normalisht ai është njeri shumë i ngarkuar, edhe mos flasim për moshën, që është edhe 85 vjeç tani,
ai më përgjigj me një herë, po, sa i mirë, jam dakord që ju ta bërni dokumentarin. Dhe kjo që është shumë e bukur, sepse unë në atë moment mora konfirmimin e Thomasit, që është kryesorja, sepse asnjë regjisor të botë nuk ka bërë një dokumentar për Thomas Venclova, dhe kjo ishte një, si më thënë, një fadë, një rastësi shumë... Por ama do të ketë një arsye sepse pikërisht ky film dokumentar fillon me një nga poezitë më të bukura që ai ka të vitit 1958. Pse keni bërë pikërisht këtë zgjidhje? Aksenos Pontos, nëse e shqiptova drejt. Atëre, çdo regjisor kur vendos të bëjë një dokumentar apo një film apo një temë, duhet të ketë gjithmonë një qasje personale, domethënë unë nuk e bëra dokumentarin e Thomasit thjesht sepse isha një mik ose një njeri që e njohu veprën e Thomasit. Unë gjeta te Thomasi elemente që ka vetë jeta ime si emigrant në kuptimin ai ka 40 vjet në Amerikë për arsye të dyshme si disidencës, ka qenë në Yale University, kurse unë kam atë rrugëtimin tim emigranti, po themi. Atere, kjo Anexos Pontos është vendosur dhe ka një dramaturgji për të vendosur poezit qofse dokumentar. Dhe unë kam vendosur Anexos Pontos sepse miti i Odiseut është në fakt vet Venclova. Unë e shikoj momentin e parë, vendosa për të bërë filmin, e pash Venclovën si Odisea. Pra një udhëtim i Odisea si lë atë dhe unë e vetë, pra Lituanin, dhënë gjithë atë rrugëtim, luftrat e veta, dashurin, e tjera, tjera, dhe përsëri këthehet në Itakën e vetë. Pra Lituania është Itaka. Ky vendosje regjizoriale, ose është e gjetur, mendoj unë, sepse mund të vendosje e shfarë dulloj poezie, por Anexos Pontos është poezia e cila e tregonë Odiseun, pra Venclova në fa, i tili në një realitet sovjetik ka komunist në Lituani, atë po, atere a i nuk mund të kthehej dot, sepse 40 vjet a i nuk u kthye dot në atë dheun e vetë, në Itakën e vetë. Dhe imazhi i parë, në qofse ju e shikoni, është Venclova e parë deri. Zoti Bajo, na ndihmoni me një detaj, ju lutem? Se teksa ju flisni dhe dëgjojmë shumë vëmendje, ju dridhet aparatin ndoshta edhe për shkak të mbështetjes. Duhet të kemi kujdes edhe nga ana teknike regjizoriale, po edhe po themi transmetimi në emisione është po kaq e rëndësishëm si ai në film, apo jo? Tjetër, patjetër, më falni. Atëre kjo vendosja e kësaj poezie i përket hyrjes së filmit, domethënë prezantimit të Odises, pra të Thomas Venclovas, dhe Thomas mua gjithmonë më thoshte që një poet i famshëm rus në emigrim, i kishte thënë që çdo poet, ose çdo person, duhet të ketë një mit personal, dhe të bëjë jetën e këtij miti. Dhe Thomas Venclova faktikisht për mua është si një lloj Odise. Pra, ndaj dhe Anexos Pontos dhe ato verse që a ju shikoni dhe ato ima. Cila është geografia që përfshin realizimin e filmit? Pra, në cilat lokacione ju keni gjiruar për të transmituar pikërisht të domethënje të këti dokumentari? Atere, unë kam gjiruar në Shqipëri, në Amfiteatrin e Durrësit, në Tiranë, të Shpije Kadares, në qendër të Tiranës, domethënë, unë kam, sepse si që thash dhe mërë para, Thomas Venclova ka një lidhje shumë të fort me antikitetin botëror, por edhe mesdhetar, si do mos, shqiptar. Pra, dhe tek fotoshkoni dhe në Durës, në amfiteatrin e Durësit, i do të shikoni tek hyrja e amfiteatrit është vendosur një fillimi poezis Shqipëria, në Shqipe, dhe është poezia që Thomas Venclova i ka dedikuar antikitetit dhe Shqipëris post-komuniste që a i e vizit. Pra është një diçka e veçante edhe për Thomasin, por edhe për ne. Për të përmbyllur, zoti Bajo,
Si ka qenë impakti nëse filmi ka dalë, le të themi dokumentari mund të ketë dalë për në kinema ose nëse e keni treguar edhe për miqtë tuaj. Si ka qenë impakti? Po, impakti ka qenë jashtëzakonshëm sepse premiera e parë që është bërë në kino në Forum Cinemas Virgin në datën 29 nëntor. Edhe kjo një koincidencë, nuk është se e vendosëm neve datën, po producentja lituaneze, dhe ishte koincidencë e bukur sepse ishte 29 nëntori, festa e Shqipërisë, edhe përkonte edhe me premierën e filmit Dekadenti numër 2419 të Thomas Venclova. Ishte një ngjarje jashtëzakonshme për gjithë Lituaninë, sepse ky Venclova, në qoftë se do ta krahasoje që të kishit një lloj paralele, është si Václav Havelli për Çekin dhe Slovakin apo për botën. Pra është një personazh, është personazhi më i rëndësishëm i Lituanisë, qoftë si poet, qoftë si disident. Atëherë pritja që e jashtëzakonshme jo vetëm për thjesht për personazhin, por filmi u prit në mënyrë shumë pozitive, unë shikoja nga spektatorët, nga reagimet e tyre. Mediat e Lituanis, pra sidomos televizioni shtetëror lituanes, që është edhe komproducent i dokumentarit tim, është bërë një paraqitje shumë detajuar dhe dinjitoze të dokumentarit. Unë pata edhe biseda, do më thënë, pas premierës, dhe u takova biles me disa nga regjizorë më të famshëm të Lituanis, pra kolegë dhe një farë mënyrë edhe konkurencë, sepse të film du të bënte një regjizor i famshëm lituaneze. Kjo është e veçanta që një regjizor shqiptar arriti të bëjë një vepër të tillë. Atëherë Audrey Stonis, për shembull, mund ta klikoni, është një nga regjizorët më të famshëm lituanez dhe ai më tha që vendosja e poezive në atë lloj mënyre dramaturgjike apo filmin të rësi, paraqitja e jetës personale dhe artistike të Thomas Venclova në paralele shumë natyrore dhe të rëndësishme të historisë lituanisë, është një diçka që i vlen jo vetëm Thomas Venclova apo mua si regjisor dhe gjithë stafi ton, por i vlen lituanisë. Dhe mbi gjitha merr dhe vlerë kur është realizuar nga një regjisor shqiptar, dhe ne jemi krenar për këtë pjesë. Faleminderit shumë zoti Bajo që ishit me ne dhe shpjeguat me detaje pikërisht për sa i përket filmit dokumentar më të fundit tuaj. Faleminderit dhe suksese në vazhdim. Faleminderit. Mirupafshim. Po në të mbar. Japim rëndësi kinematografisë, artit, politikës e shumë gjëreve të tjera që ndodhin në vendin tonë, por për kaq të rëndësishme janë edhe nismat ligjore të cilat merren si ndim, po themi, e shtresës më vulnerabël ose në nevojë. Sikundër ka ndodhur në fakt se buxheti i 2023-shit ka përfshirë kështu edhe një buxhet të adresuar për gjitha gratë, nënat, të cilat janë krye familjare, po që u ofrohet kështu një mundësi punësimi apo të ardhurash shtesë. Në një kronika me disa detaje më pas, do të kemi mundësi të kryejmë edhe një intervistë në studio.